Mirëmëngjes sërish, jemi në ABC në mëngjesit edhe në këtë të martë, të datës 3 maj 2022 dhe së bashku me ne në studio është Lindita Gjetani, shqipruse. Mirëmëngjes e dashur. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Sot do flasim për një nga votimet më të fundit shtëpisë botuese, dituria Puci, pianisti i Hitlerit. Që në këtë moment fillon njeriu dhe t'i ngacmohet kërshëria, domethënë. Radh parë, cili është autori? Është Thomas Negarov, është një gazetar, është një historian francez, është një autor i cili ka shkruar shumë dhe për Amerikën, sepse është një njohës mjaft i mirë i çështjeve politike të Amerikës. Është një autor që ka botuar jashtëzakonisht për Amerikën, shkrime të ndryshme, libra, dhe së fundmi në vitin 2020 ai doli me librin e tij të parë, me romanin historik Puci, që është një libër që mua më ka pëlqyer jashtëzakonisht, më ka intriguar, më ka mbërthyer brenda. Përpiu që në faqet e para dhe të them të drejtën kur shtëpia botuese ma propozoi, pra një shtëpi botuese e cila është tepër e njohur nga publiku shqiptar, nga lexuesi shqiptar për kontributin që ajo ka dhënë, pikërisht për përçimin e letërsisë së huaj të lexuesit shqiptar. Sa ma propozoi me njëherë fillova ta lexoj dhe them drejtën më nxiti kërshërinë dhe më përpiu, më përfshiu brenda dhe më mbajti të mbërthyer deri në fund. Për të nxitur kërshërinë edhe të pjesës së të interesuarve për të lexuar këtë libër. Në lidhje me subjektin, sa mund të zbulojmë paksa për çfarë flet libri? Është një roman historik. Është një roman që të fut në vorbullën e viteve 20, 30 dhe të luftës së dytë botërore. Është një roman që ka të bëjë me gjenezën e regjimit nazist, që ka të bëjë me ngjitjen e Hitlerit në pushtet, me mekanizmat që ai ka përdorur pikërisht, të qoftë ato politike, qoftë ato propagandistike, të cilat i shohim dhe sot, për ardhjen në pushtet, dhe pikërisht në këtë ngjitje të tij në pushtet, personazhi kryesor i romanit, që është edhe një personazh që ka jetuar realisht deri në vitet 70 të shekullit të kaluar, Ernst Hanfstengel, gjerman, gjysmë gjerman dhe gjysmë amerikan, ai ka dhënë një ndihmë mjaft të madhe, qoftë nga ana financiare, qoftë nga futja që i bëri Hitlerit në shoqërinë e lartë bavareze, të asaj kohe dhe qoftë edhe për atë që ai ofroi familjen dhe për më tepër melodit e Wagnerit. Pasi Wagneri ishte kompozitori preferuar i Hitlerit, ishte edhe frymëzuesi i tij, dhe pikërisht kjo ishte lidhja e parë që u realizua me këtë personazh që është Ernst Hanfstengel, por që ka nofkën Puci, prandaj edhe libri titullohet Puci. Puci është një noftë që shërbyesja e Ernst Hanfstengelit i ka dhënë atij kur ka qenë i vogël. Puci do të thotë voglush në dialektin bavares, por është nuk ka të bëjë me personazhin, pasi personazhi është me një trup gjigant, domethënë është fizikisht është mjaft i madh, është trup madh dhe nuk ka të bëjë fare me të. Megjithatë, një pjesë pra është kjo Puci dhe pianisti i Hitlerit, përse i u vu dhe nofka pianisti i Hitlerit, pasi Pucit, do ta quaj kështu, i pëlqente shumë të luante në piano në kohën e tij të lirë dhe pikërisht melodite e Wagnerit e lidhen atë me Hitlerin dhe i u vu pikërisht në nofka pianisti i Hitlerit. Është një libër, një roman që ka një ndërthurje personazhesh historik, personazhe të cilët ne i kemi dëgjuar qoftë si Hitleri apo si bashkëpunëtor të afër të Hitlerit, Goebbels, si Göringu, por dhe personazhe të tjerë si psikologu Carl Jung, edhe personazhe të tjerë deri në edhe aktore Romy Schneider. Është një ndërthurje vendesh, ngjarjesh, është një libër që të çonë në Gjermani, po të çonë dhe në Amerikë, si është pikërish jeta e ndarë e Pucit midis këtyre dy vëndeve. Puci ishte ai që dëshiron të ajë shumë aleancën midis Gjermanisë dhe Amerikës, u munduar shumë të ndikonte tek Hitleri, por nuk do të doja shumë të zbuloja detaje për këtë. Fakti që ai më pas ka jetuar i pandeshkuar deri në vitet 70, tregon që qëndrimi i tij politik
ka qenë më koherent se sa ajo që ka ndodhur me Adolf Hitler. Por, përpara se të fillojmë bisedën, të pyeta, është fiction? Dhe ju më thatë, jo, nuk është fiction. Jo. Kemi të bëjmë një doku roman, domethënë që është një nga gjinitë më të vështira të letërsisë, domethënë mos gaboj, domethënë. Për shembull, një nga romanet e kësaj natyre, nuk mund bëhet dot krahasimi, sepse është shkruar në kohë tjetër. Për shembull, mund të jetë Shifutja e Toledos, për shembull, që ka një autor gjerman, por që është doku roman, domethënë që bazohet në po. Domethënë këtu prevalon talenti i shkrimtarit apo talenti historianit, domethënë qofse mund të themi një, mund të bëjmë një lloj konsiderate. Unë do të thoja të dyja. Për nga vetë, si themi, autori është një kërkues, një hulumtues. Ai një shumë mirë pjesën amerikane, një shumë mirë çështjet politike amerikane. Autori është një është një gazetar dhe është dhe një historian, mjaft i njohur në Francë. Është një gazetar që merr pjesë shpesh në panele të ndryshme diskutimesh mbi çështjet politike në Francë. Së fundmi dhe për zgjedhjet në Francë, presidenciale në Francë, është një njeri që ka bërë shumë kërkime dhe që ka botuar edhe për çështjet mbi Amerikën, si që thash edhe më parë, dhe pikërisht, kjo ka qënda ajo pjesa që a i ka dashur të transmitoj në romanin që a i ka bërë. Pra janë dokumente reale, autentike, janë dokumente arkivore, ekziston një autobiografi e personazhit kryesor, Pucit, Ernst Hamstengelit, ekzistojnë dokumente arkivor që lexuesi do t'i gjejë në fund të librit. Në fund të librit është një biografi e gjithë kërkimeve dhe ulumtimeve, gjithë dokumentacionet mbi të cilën është mbështetur autori. Por një të nko është edhe pjesa e romancierit e historisë së sjellë. Më gjithë, Toma Snegarov, nga emri, nga mbiemri, mua një epiden që është hebre, dhe me siguri është hebre, si ka mundësi që ai të mbaj ekuilibrin e historianit dhe të shkrimtarit në raport me figurën e Adolf Hitlerit, sepse normalisht, gjëja më e thjeshtë që mund të jetë është ta bësh atë mizor, të personazh negativ me një herë, dhe mos kesh parasysh një lloj evoluimi që ai pson drejt skeqes, pa dyshim, por ka një zhvillim drejt asaj, dhe ai e sheh pothuaj në hapat e tij të parë, apo jo? Pa tjetër, pa, është pikërisht ajo që është ngjitja e Hitlerit në pushtet, mënyra se si ai erdhi në pushtet, autori ka një qëndrim tepër neutral përsa i përket figurës së Hitlerit. Nuk ka emocion të vetin. Absolutisht jo, absolutisht jo. Janë ngjarje, ai mundohet të japin ngjarje historike, të profilizoj, pra të japin dhe një profil psikologjik të personazheve të vetë Hitlerit, për të cilin është folur pafundësisht, por që janë anë të reja, është pikërisht kjo pjesa e lidhjes që ai pati me këtë personazh kryesor, Ernst Hamstengelin, dhe jo, nuk ka qëndrime, jo, absolutisht, është një qëndrim krejt normal dhe neutral. Flitet për një nga periudat që është studiuar më shumë në politikë dhe në histori, që është periudat e mes luftës së madhe dhe luftës dytë botërore, ku njerëzit mendonin që nuk do kishte më luftë. Sepse ata ishin mbas plagët e luftës madhe kanë qenë të tmerrshme. Duket mbas zhvillimet e luftës së dytë botërore, sikur smeret njëri me luftën e parë botërore, po ndoshta ajo ka qenë akoma dhe më gjakatare se sa e dyta. Patjetër. Kishte mbjell fatkeqësi të jashtëzakonshme dhe pikërisht në këtë moment Adolf Hitler dhe jo vetëm, por fillimisht ai, vjen në pushtet duke bërë një lojë shumë të ngjashme me lëvizjet e sotme populiste që ka përfshirë botën, dhe me lëvizjet propagandiste, do të thonë sot ka humbur sensi i majt i djathtë. Tani nuk e di ku e ke populistin, mund ta kesh te komunisti ekstrem ose te i djathti ekstrem. Dhe në atë kohë ka qenë pak a shumë e njëta gjë. Do të thonë doja të pyesja, ky libër botohet edhe me këtë qëllim? Pra, ka një lloj paralelizmi me zhvillimet e sotme, apo është thjesht një libër historik që
Unë do të thoja më tepër, është më tepër një libër historik, një libër që ka qenë frut i kërkimeve që ka bërë autori për këtë periudhë, për periudhën e ardhjes në pushtet e Hitlerit dhe pjesës pas saj, sepse nuk është vetëm pjesa që ka të bëjë me ardhjen e tij në pushtet. Meqense ka qenë një libër që është botuar në vitin 2020, nuk e besoj se do të ka një lidhje të drejt për drejt me... No, për, me, për dy, me zhvillimet e dy viteve të fundit, tjetër. Por kam parasysh të... Për, kjo është një periud, kjo që përkallëm një periud. Pra në gjenjë gjashmëri, kur e lexon, gjenjë gjashmëri me atë qka ti shedë, më dhëndë dëgjon. Ajo që kam dier unë, kur kam lexuar librin, është që demokracitë e sot me mbeten gjithmonë të brishta, përse, sepse dhe në ato demokraci ku, që janë të konsoliduara, ne përshojim që ardhja në pushtet, ato rrezikojnë ardhjen në pushtet edhe të ekstremistëve. Pra, kjo, jo vetëm për demokracitë e konsoliduara, por dhe ato demokraci që janë që mund t'jen gjysëm demokraci ose diktaturë, kur personazhe të tilla si Hitleri, Göringu, Goebbelsi, i shohim dhe i kemi dëgjuar. Po, pastaj më vonë kemi pasur në vende të tjera, kemi pas figura të cilat ndoshta ishin pak më të vogla se sa autoriteti i Hitlerit, por që ndoqën në njëtë mënyra për ta pushtet. Patjetër. Duke përfshirë qeveriun e Europës, duke kaluar tek vendet mesdhetare. Por kjo është një periudhë që ka nevojë për shpjegim, dhe shpjegimi mund të vijë nëpërmjet historisë, domethënë. Patjetër. Patjetër, ka shumë ngjarje historike, bën letërsia pastaj. Patjetër. Dhe kur është ndërthuret letërsia me historinë, bëhet edhe më e bukur, më tërheqëse. Më tërheqëse. Dhe nxit edhe më shumë lexuesin. Si është stili i të shkruarit? Domethënë, në momentin që e merr në dorë librin, se ndoshta kur prezantohesh fillimisht me një libër tillë, mund të kesh një lloj droje. Është një libër sa i thjesht, aq edhe i vështirë, aq edhe i veçantë. Përse? Sepse brenda ka një stil që konçis, me fjali të shkurtra, nga një herë edhe me fjali dhe pa folje, që për Shqipën është shumë e vështirë për ta përkthyer, sepse Shqipja e preferon foljen ta ketë në... E i duhet kallëzusi, jo gjithmonë, po i duhet. Dhe pikërisht, dhe kalohet në pjesë pastaj me fjali të gjata, që është edhe, sidomos në përshkrimet e profilit psikologjik, sepse autori qëndron shumë edhe në profile psikologjike, dhe aty ka një shumë herë më dashur që të kontaktoj autorin dhe falenderoj pikërisht. E ka pasur të bashkëpunim. E kam pasur dhe falenderoj pikërisht për ndihmën që e pakursyer që më ka dhënë, për disa aspekte, për sqarime, aspekte kuptimore, se gjithmonë në përkthimin që i kam bërë këtij libri, jam nisur me atë që të sjell në Shqip një vepër, po duke ruajtur gjithmonë dhe duke qenë besnike frymës dhe stilit të autorit. Që nuk është aq edhe e lehtë për ta sjellë, por që unë do doja që pikërisht libri të rrjedh në gjuhën shqip ashtu siç rrjedh edhe në gjuhën franceze. Dhe këtu dua të nënvizoj atë leksikun që pasurinë e leksikut, qoftë gjuhës franke, pra gjuhës franceze, por atë shqiptare, do të thënë qoftë gjuhës shqipe. Për shumë, mund të përmend vetëm një dy fjalë që me të vërtetë i adhuroj, janë fjalët a dhe dhe më më dhe. Në Shqip ne i kemi të dyja, në frëngjisht është vetëm Adeu, sepse është vendi i babait, ndërsa në frëngjisht në Shqip janë të dyja. Pra do të thënë të dyja gjuhët kanë një pasuri dhe kjo dhe lehtëson nga një anë edhe atë, si thua, punën e përkthyesit. Shumë interesante kjo, domethënë. Kemi tre fjalë për Adeu. Kemi edhe gjegnisht Atme. Po. Kemi dhe pasurit të dialektore, pa tjetër, pa tjetër. Që paka shumë është Adeu, por Atme është e thënë me ndryshë, mund tjetë dhe bashkimi i dy fjallëve. I të dyave, po pa tjetër. Mund tjetë dhe kjo fjallë, për unë nuk duha të futem në këtë loj shpjegimi. Jo, asë, nuk mund të... Se pasaj kështë një ku do dalit. Pa tjetër. Të falenderoj shumë për prenin studio. Edhe unë ju falenderoj, dhe ju përgëzoj për emisionin. Falenderoj. Dhe uroj që do takojmë herë pas here, domethënë. Patjetër, patjetër. Ti e vure re që në studio ka komoditet, domethënë. Jo, faleminderit shumë për mikpritjen, sinqerisht. Uroj që ta lexoni këtë libër, sepse është nga ato librat që për sa i përket letërsisë bashkëkohore është i rëndësishëm. Dhe kam përshtypjen se kemi të bëjmë me një emër shumë autoritar që do ta dëgjojmë herë pas here. Kam flas gjithmonë për autorin e librit. Prandaj, unë do jem ndër të parët që do ta kem, por gjithsesi edhe ju
me që dita pushimit nuk mbaron në njërë në Shqipëri, mund t'a keni. Dhe përveç shijimit të leximit mund të mësohet, se përderisa ka edhe fakte, ka edhe dokumenta nga arkiva, ka shumë mundësi të mësohet edhe një pjesë historike. Kjo është letërsia që mund pëlqen njerëzave shumë. Kjo letërsia historike më tërheq shumë, do është, sepse ti lexon historinë, po e lexon në mënyrë letrare dhe kjo është kjo e bën akoma më tërheqës. Ndryshe nga i tekst mirëfilli historie që ka pafund data, ngjarje, po. Që duhet të kalosh në appendix të lexosh poshtë, domun. Në këtë rast kemi vetëm një bibliografi në fund që e lexojmë, por nuk e mbajmë mend. Unë uroj që lexuesi shqiptar ta shijojë aq shumë sa që kam shijuar edhe unë kur e kam lexuar dhe përkthyer. Mirë, pra. Atëre, faleminderit Rita Gjetani. Faleminderit dhe ju. Dhe ne tani do bëjmë shkëputje sepse pas pak vjen Alban. Alban Musa. Bashkë mirupafshim. Shihemi nesër. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.